Njerëz këtë bashkë, mosni, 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 mosni. Mori, qifsha mot. Kari. O djem do na kapin fund, do na kapin fund kari. Po ndihmoni, O, djem, këtë si na ndihmoni. gjuni tani. Qifsha motën se meritoj me ec. O djem, o djem, o djem, o djem, o djem, o djem. O O vlla pesë parfuma na kapin shpejt, o vlla na kapin, na kapin, na kapin, na kapin, na kapin. Ajo tha se na kapin. Na kapin, na kapin, na kapin, na kapin, na kapin, na kapin. Mos, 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 na kapin, na kapin, na kapin, na kapin, na kapin. Po ja qifsha motrën piçk parfumat e karit. Po qa e tu gjutë shumë, vllai, kot pa lidhje. I ka kars, s'ta maj dënimin, vari kars. S'ta maj dënimin, s'më do kari ta maj. Dhe king sa Do kari ta o, maj. o Endri, o king. Ik mër vari kars, s'ma ke maj dënimin, më ka ik radhën e parë, ta maj të një. Hej. Po do me los, po ta maj dënimin. Marë pëqimi, Are, kusmon vari dënimin. kars. O kar, që rrit... Ky është vari. Njerëz duin lek, o kar. Mirë, pa bëj pyetje. Okej, do të maj pyetje. Po ke me los prap. Ngja tani. A kupto, është kalama ky o çuna, është me të meta mendore ky o vllai. A kupto ti? Ky është- Kozak. Është bab tre kalamajmë që thotë është më rëpshimi kurse ma dënimi. A kupto, Kozak. Ky ky është akoma në klasë Ere, ej, 7, bes tjetër qyre. në klasë 8 vitin tjetër. A kupton? Është në klasë, është e 7-a B, Kozak. shkon e 7 e 8-a B viti. Këtë vit ka shku e 8-a B. Kozak. A kupton? Mos më shimi degeneru. Arron ky kari se qa është. Është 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 kar o vlla, ç'a më i thënë më? Kozak. O vlla, fol. Pyetja është, nuk nuk pyes për kokë tatë, nuk do tani nuk do të pyes pyetje. Më rëp shpije, më vdek familja, po bëne, o shok, kam pi birra, mos më thuj pastaj. Më më ha karin, po hap pestën. Dal me kallash në dorë, unë kur hap Tani pestën. është pyetje, Bish. nuk kjo është pyetje normale. Vazhdo, bishe, unë ty nuk kam tash ofendu nëse kar, tani mu, ke ti kam bë kam pyetje degeneru. normale, kar. E bëne një Okej. që e more hakun. Qa karin do tash ti? Bëj pyetje normale. Kozak, a din shtëpisë tënde që e, që është mbyth? Po. Bravo.